Samuel Biszanaku, fitues i medaljes argjend në stilin e shkëputjes në kampionatin Europian në Poloni, është vetëm 16 vjeç, por ka një ëndër të madhe. Kam qef të marrë dhe medalje europiane, pashu kam qef, shumë qef, të marrë presë në Olimpiadën e 2024 në Paris. Me forcat e mija, besoj se edhe mund t'ja dash. Pinjoll i një familje sportistësh, me nën Emiliana Cikon, rekordmene në hedhjen e çekiçit, dhe për baba Sokol Biszanakun, peshngritës i suksesshëm, por edhe ish treneri këmtares. Aktualisht, Sokoli është treneri djalit të ti, Samuelit, dhe të stërvitesh me babajnë nuk është as pak e letë. është, se disi të them, po është edhe gjë e mirë dhe gjë e keqë. Gjëja e mirë është, si së thash, ai të merr vesh se ku je, do të thënë, çfarë duhet, për shembull, ai gjë përse vjen, nuk po. Po është ajo gjëja tjetër që zihesh në shtëpi, edhe rri këtu i zi, do të thënë, i rris me inat, është është ajo pjesa. Po prap, mendojmë që është më mirë ti ta kesh babin trajner. Vetëm pak ditë më parë, Samueli u rikthye në Tiranë me një medalje të argjend në stilin e shkëputjes në kampionatin Europian për U17 të zhvilluar në Poloni. Kishte shumë konkurrencë, ishin domethënë të gjitha shtetet, ishin gjeorgjanët, rusët, ishin më të fortë. Po sësi ishte gare thjesht domethënë, ishte gare fort. Shumë i ri, por ai di një gjë të vërtet, pas stërvitje nuk ka sukses dhe për të arritur deri te medaljet i është dashur mund. Me thënë drejtën, jam sërvit edhe dy herë në ditë, jam një vit rreshë, për shkak të sërvitim dy herë në ditë, po si stash pas sërvites nuk ka shumë. Pasu 17-ës, në rend vjen kategoria e të rriturve dhe Samuel Biszanaku shumë shpejt pritet të debutoj si profesionist.